Ta ftoj kryeministrin e tashëm e të ardhëm, Albin Kurtin. Të dashur qytetarë të Pejës, faleminderit shumë për këtë mikpritje kaq të përzemërt kur na ndajnë vetëm një javë nga dita kur votojmë bashkë, fitojmë bashkë, e festojmë bashkë, sepse sivjet viti i ri nis nja 3 ditë më herët. E në këtë marshim të përbashkët drejt fitores së pandalshme, një fitore që do të jetë edhe më e madhe se sa ajo me 9 shkurt, e vërtetë është, përkohësisht mund t'i ndalin sallat, por kurrë nuk do të mund ta ndalin popullin, sepse populli është burimi i sovranitetit. Sepse Republika e Kosovës është themeluar mbi idenë e lirisë e jo të bllokadave e të pengesave. Faleminderit shumë që keni ardhur sonte këtu dhe punoni për çdo ditë, për çdo orë që ta realizojmë fitoren e cila jo vetëm thjesht e duam, por na duhet. Në mandatin e ardhshëm duhet t'i vazhdojmë projektet e mbara e të mira, por gjithashtu edhe do të nisim shumë të tjera, për disa prej të cilave do të flas sonte. Por le të rikthehemi këtu ku jemi në Pejë. Ne me spitalin e Pejës jemi përqendruar tek modernizimi dhe ja kemi shtuar një rezonancë magnetike që është tejet e vlefshme për banorët jo vetëm të Pejës. Për 20 vjet në Kosovë kanë qenë vetëm 2 rezonanca magnetike, me qeverisjen tonë në këtë mandat 4 vjeçar janë shtuar edhe 3 të tilla e njëra prej tyre për spitalin e Pejës. Në Pejë do t'i zgjerojmë shërbimet shëndetësore duke hapur edhe poliklinikën specialistike stomatologjike, sepse kujdesi shëndetësor duhet të jetë i qasshëm, cilësor dhe afër qytetarëve. Shëndeti publik nuk pret dhe as nuk privatizohet, për këtë e keni mundësi e garanci qeverisjen tonë. Pastaj, në gjitha rajonet, përfshirë Pejën, ne do të ndërtojmë sisteme të reja të ngrohjes qendrore, për ta përmirësuar cilësinë e jetesës së familjeve dhe për të garantuar zgjidhje efikase, të qëndrueshme dhe të përballueshme energjetike. Ju e dini, dashur qytetarë, që në termoelektranat e Kosovës A dhe Kosovës B, duke djegur qymyrin, linjitin, e shndrojmë energjinë termike në energji elektrike, e që më pastaj energjinë elektrike e ribëjmë termike, sepse aq shumë shpenzojmë për t'u ngrohur me të. Andaj, kogjenerimi, sistemi i ngrohjes është zgjidhja. Unë e di që ju i nxeni sallat me pjesëmarrje, por nuk mjafton kjo. Duhet t'i kemi të ngrohta edhe shtëpitë tona dhe kjo bëhet duke e pasur kogjenerimin, sistemin e ngrohjes me energji termike, me avullin e termoelektranave të qasshëm për ngrohjen e shtëpive të këndshme. familjare anembanë e në veçanti këtu në Pejë. Pastaj e kemi rrjetin e rrugëve, tejet të rëndësishëm. Do ta ndërtojmë magjistralen e Dukagjinit që e lidh Prizrenin, Rahovecin, Gjakovën me Deçanin, Pejën dhe Istogun. Vazhdojmë ndërtimin e rrugëve Deçan, Plavë dhe Pejë Rozhajë. Do ta ndërtojmë rrugën Pejë-Kuqishtë dhe rrugën tranzit në Pejë për qarkullim më të lehtë dhe qytet më funksional. Njëkohësisht do t'i finalizojmë rrugët Dollc-Gjakovë dhe Kijevë-Zahaq, krahas rehabilitimit dhe modernizimit të gjitha rrugëve rajonale. Po t'i kishim filluar vetë nga fillimi, do të ishim tani të përfunduar me këto projekte. Pikërisht për shkak se kanë keqplanifikuar, nuk kanë shpenzuar kohë në përgatitje, ekzekutimi i tyre është zgjatur tërkuz, për shkak se ata para nesh, të nderuar të pranishëm, nuk e kanë pasur fokusin te rrugët e reja për qytetarët, por te shpronësimet e vjetra për vete. Dhe me neve kjo ndryshon një herë e përgjithmonë, trashëgimia e tyre e keqe do të ndreqet për hir të qytetarëve, por ajo çfarë ne e nisim përfundon shpejt. Urat që janë ndërtuar mbi lumin Ibër në Mitrovicë nuk janë bërë shpejt, veçse thjesht bëhet fjalë për Mitrovicën, po për shkak se janë ndërtuar në pronë publike dhe ku nuk ka pasur as keqplanifikim, as mungesë të përgatitjeve dhe natyrisht as nevoja për shpronësime që në rastin më të mirë çojnë në gjykata. Ky është dallimi i madh kapital që e kemi ne me ata për investimet kapitale. E investimet kapitale, të dashur qytetarë të Pejës, kanë pasur vitin e tyre rekord 2024-shin 654 milion euro. Në mandatin e ri, asnjë vit me më pak se 1 miliard euro shpenzime kapitale. Në vijim do të investojmë këtu në Pejë në hapjen e 5 çerdheve në lokacionet Baran, Raushiq, Leshan, Nabërgjan dhe Novosell, duke i bërë ato të përballueshme për çdo familje në qytetin tonë. Për ta inkuadruar gruan kosovare në tregun e punës është e domosdoshme të ndërtojmë çerdhe. Për 4 vjet e 9 muaj gjithsej 74 çerdhe janë ndërtuar ose janë në ndërtim e sipër, qofshin të reja apo të përshtatura nga hapësirat e ndërtesave arsimore. Ndërkaq ata para neve, për 17 vjet veç 4 çerdhe. Pra as një çerdhe në mandat nuk e ka ndërtu. A ne për një mandat 74 çerdhe. 66 herë jemi ma të shpejtë se ata. Në mandatin e ri, Peja bëhet qendër rajonale e inovacionit dhe sipërmarrjes. Mbështetet inkubatori i biznesit pranë Universitetit Haxhi Zeka, ofrojmë aty hapësirë moderne, mbikëqyrje dhe mbështetje financiare për studentët, gratë dhe të rinjtë me ide inovative. Në mandatin e ri forcohet lidhja mes universitetit, sipërmarrësve dhe sektorit privat. Kjo e nxit zhvillimin ekonomik lokal dhe rajonal, dijes i jepet rol prodhues. E për ta lidhur tregun e punës me aftësimin profesional, tashmë i kemi 32 shkolla profesionale anembanë 17 komunave të Kosovës me 2600 nxënës që i kanë kryer sistemin dual në 16 profile të ndryshme. Për çdo diplomë shkolle do të ketë një vend pune dhe të gjitha zanatet do të profesionalizohen për paga më të larta e për cilësi më të mirë. Tri lloj turizmit do t'i zhvillojmë në Pejë, është turizmi kulturor, turizmi shëndetësor dhe agroturizmi. Turizmi kulturor bazohet në pasuritë historike dhe trashëgiminë e Pejës. Ne marrim përgjegjësi për ta ruajtur atë dhe për ta zhvilluar më tej. Shteti investon në mbrojtjen dhe restaurimin e aseteve kulturore me rëndësi kombëtare. Qeveria i mbron objektet e kultit si pjesë e identitetit historik të vendit. Do t'i mbështesim zejtarët, zanatet tradicionale përmes politikave shtetërore të kulturës dhe të zhvillimit ekonomik. Zejtaria e ruan dijen e trashëguar dhe krijon vlerë për turizmin kulturor. Shteti e lidh kulturën me punësimin dhe me ekonominë lokale, e qeveria jonë, qeveria juaj, në mandatin në vijim e mbështet ndërtimin e objektit të ri të Muzeut të Pejës, si institucion publik i kujtesës dhe i historisë. Muzeu shërben si pikë referimi për vizitorët dhe qytetarët dhe do të hyjë në hartën turistike të Republikës së Kosovës. Peja ka potencial të madh edhe për turizmin shëndetësor. Qeveria e njeh këtë potencial dhe e kthen në prioritet zhvillimor. Shteti investon në resurset natyrore të zonës, si ujërat e pastra dhe produktet bio. Këto resurse krijojnë mandej edhe bazën e turizmit të mirëqenies. Qeveria i lidh politikat publike me bizneset e sektorit privat. Marrëveshjet shtetërore krijojnë ofertë të re turistike, e turizmi shëndetësor sjell vizitorë jo vetëm vendas, por edhe të huaj. Vizitorët sjellin ekonomi gjithnjë e më të mirë lokale. Shëndeti lidhet me natyrën, pra turizmi shëndetësor i mirëqenies krijon ofertë unike për qytetin e Pejës dhe për Kosovën mbarë. Dhe e treta është agroturizmi. Peja dhe fshatrat përreth kanë potencial të madh për agroturizëm. Ne e njohim dhe do ta zhvillojmë këtë mundësi. E lidhim bujqësinë me turizmin. Kjo lidhje krijon të ardhura të reja për familjet rurale dhe ky do të jetë motor i zhvillimit lokal, por njëkohësisht edhe pengesë për çfarëdo emigrimi nga fshatrat tona. Se ne e dimë që pjesa më e madhe e emigrimit nuk ndodh nga qytetet, por ndodh nga fshatrat. Fatkeqësisht, këtu në Pejë kemi edhe emigrim nga qyteti. Popullsia e Pejës do të duhej të vinte duke u rritur me shpejtësi, sepse ky qytet që quhet Lulja e Dukagjinit e është rrëz Drinit, e Bistricës, e Bjeshkëve të Rugovës, do të duhej t'i shtohet popullsia me njerëz që duan të vijnë të jetojnë këtu. Mirëpo të dashur qytetarë, për shkak të ngecjeve, bllokadave nga më të ndryshmet, për shkak të preokupimeve e prioriteteve të gabueshme, në vitin 2026, me shumë gjasa, komuna e Fushë-Kosovës ka ma shumë banorë se komuna e Pejës. Merreni me mend. E neve na duhet ta bëjmë Pejën atraktive që përkundër pushtetit komunal këtu, njerëzit ta vlerësojnë për kulturën, traditën, historinë dhe për atë çfarë bën qeveria jonë, qeveria juaj në funksion të zhvillimit e të përparimit. Le ta rikthejmë Pejën një qytet që rritet e ngritet, e jo një qytet që braktiset me ç'rast të përfitojnë disa pushtetarë, por ngelin të pakënaqur qytetarët. Bashkë mund ta bëjmë dhe 28 dhjetorin e keni një shans unik për këtë. Duhet gjithashtu t'i pastrojmë lumejt e pyjet jo veç me fushata e kohë pas kohe, por vazhdimisht e t'i ndërtojmë e riparojmë argjinaturat. Ka probleme në fshatrat e Pejës me kanalizime, zgjidhja që adreson me efikasitet këtë problem madhor janë impiantet e vogla për fshatra të mëdha ose për grupe të fshatrave. Çdo fshat i madh e grup i fshatrave do ta ketë pra impiantin e vet për trajtimin e ujërave të zeza. Puna me impiantet e vogla do të nisë nga kanalizimet pranë rrjedhave të lumejve dhe burimeve ujore. Peja është komuna e katërt ku ne si Qeveri e Republikës po e zbatojmë fazën e parë të projektit tonë të banimit të përballueshëm dhe social. Në Pejë kanë filluar ndërtimet për gjithsej 135 banesa në dy ndërtesa, 103 për banim të përballueshëm, që është për çiftet e reja, dhe 32 për banim social, banim të dinjitetshëm, në një sipërfaqe ndërtimore të gjithmbarshme prej 22.362 metra katror. Edhe këtu në Pejë, banesat e përballueshme sociale do të jenë të katër tipeve, 53 metra katror, pastaj 66 metra katror, 77 metra katror dhe 87 metra katror, në mënyrë që asnjë familje të mos ngelet pa kulm mbi kokë dhe asnjë shtëpi të mos jetë e tillë që nuk ofron kushte të dinjitetshme për jetesë. Shtesat janë marrë nga 3500 nëna lehona dhe mbi 18500 fëmijë që përmirëson mirëqenien e familjeve. Ju e dini që në Kosovë s'ka pasur shtesa për fëmijë më herët. Ne i kemi filluar për herë të parë me 10 euro, pastaj 20 euro, pastaj 30 euro. Së fundmi janë bërë 45 euro për ata të cilët i kanë më shumë se 3 fëmijë ose edhe vetëm 3 fëmijë, i marrin 135 euro në muaj, e në mandatin e ardhshëm kush i ka në Pejë dhe gjithandej Kosovës 3 fëmijë e ma shumë do t'i marrë 270 euro në muaj në emër të nënës në xhirollogarinë e nënës. 19 milion euro për stadiumin e qytetit Shahin Haxhi Islami, punimet nisin së shpejti, gati 6 milion euro për ndërtimin e kompleksit Qendrës Nacionale të Xhudos në Pejë, e para e llojit vet në vendin tonë. Aty do të zhvillohen edhe lojrat mesdhetare 2030 që e kanë vendin tonë nikoqir. Kontrata tashmë është nënshkruar, ndërkaq salla e sporteve Karagaçi do të rinovohet thellësisht e tërësisht, sepse edhe aty do t'i mirëpresim lojrat mesdhetare 2030. Të dashur qytetarë të nderuar të pranishëm, Lëvizja Vetëvendosje, qeverisja jonë bashkë me Partinë Guxo, me Partinë Alternativa dhe tash në garë edhe me Partinë Shqiptare Demokristiane dhe kandidatë të cilët janë pa parti, ka nevojë për mbështetjen tuaj, sepse ne jemi e para qeveri pas çlirimit, e cila edhe e qep thesin si buxhet, edhe e thur gardhin si kufi. E qepja e thesit është e domosdoshme për mbrojtjen e parasë publike dhe rritjen e buxhetit, ndërkaq thurja e gardhit është e domosdoshme për ta mbrojtur integritetin territorial, sovranitetin shtetëror dhe për ta luftuar suksesshëm krimin e kontrabandën. Që të dyja këto i kemi bërë me sukses të paimagjinuar prej të tjerëve më herët dhe jemi shumë krenarë, andaj ballëhapur kërkojmë para jush mbështetjen për të vazhduar për siguri dhe begati, përkatësisht për edhe ma shumë siguri, edhe ma shumë begati. E sa i përket qepjes së thesit, po e marr veç një shembull. Shteti i Kosovës, të dashur qytetarë, i ka 11 terminale doganore. 11 terminale doganore i ka. Kur e kemi marrë na qeverisjen, veç një terminal doganor ka qenë shtetëror ai në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari. 10 kanë qenë privatizuara. Veç një shtetëror. Sot që po flasim, 8 janë të shtetit, 3 që kanë mbetë privatit, në pranverën e vitit 2026 bëhen publike të Republikës Kosovës. Unë e di që ju e dini që kur kërkoni prej meje që unë të mos lëshoj pe, ju e bëni këtë kërkesë sepse dini që do t'ju plotësohet tërësisht. E përveç qepjes së thesit, që aty të ketë sa ma shumë të mira që shpërndahen mandej për qytetarët, kur jemi te thurja e gardhit, përkatësisht mbrojtja e kufirit, të nderuar të pranishëm, prej 37 rrugëve ilegale që i kemi mbyllur, 29 kanë qenë në veri të Kosovës. 29 rrugë ilegale në veriun e Kosovës. Kontrabandë, krim, kontrabandë me armë, me drogë, me gjithsende nga më të ndryshmet e bile edhe me njerëz. Nëntë stacione policore i kemi rrotull kufirit e s'ka qenë asnjë, 29 rrugë ilegale kanë qenë e s'ka ngel asnjë. Në veri të Kosovës mund të ketë naj kriminel të vogël që ende fshihet ndojkund. Po, kriminel të mdhaj s'ka mo. O janë në burgun e sigurisë lartë në Dyz, në Gërdoc të Llapit, o janë vra në Banjskë, o kanë ikë për Serbi. Të gjitha komunat e Kosovës kanë pas komuna paralele, zyra gjithandej me struktura ilegale, që të gjitha i kemi mbyll ato. Banka Popullore e Serbisë, Posta e Serbisë, Dinari i Serbisë, këto krejt kanë ngel si një përvojë e hidhur e largët që s'don ta kujtoj asnjëri prej nesh asnjëherë më. E në vend tyre janë hapur biznese të reja me qindra e qindra sosh, janë punësuar njerëz të ri me mijëra e mijëra, pa dallim etnie, edhe serbë që integrohen në shtetin tonë. Dhe ne sundimin e ligjit nuk e kemi të bazuar mbi etninë, përkundrazi e kemi të bazuar mbi parimet universale, kushtetutshmërinë tonë dhe rendin publik. E për këtë, Policia e Kosovës është edhe profesionale edhe patriotike. Policisë ja kemi rritur buxhetin për 2/3, e kemi modernizuar me pajisje e trajnime, por gjithashtu mandatin e ardhshëm do t'i bëjmë edhe dy gjëra shtesë. Do t'ja ofrojmë mundësinë për pensionim të parakohshëm, fillojmë me 63 vjeç drejt moshës 55 vjeçare për ata që duan. Përndryshe, mosha e pensionimit është 65 vjeç dhe njëkohësisht do të ofrojmë edhe mundësinë e gradimit të përshpejtuar, se ka policë që janë ma shumë se një dekadë e kanë ngelur në të njëjtën gradë. Tash me testime për kalimin e një e dy gradave të njëhershme, do ta përshpejtojmë gradimin dhe do t'ja mundësojmë pensionimin e parakohshëm për ata që duan. Për shkak se e patën lënë shumë keq e mbrapa, investimin më të madh e kemi bërë pikërisht për ushtrinë tonë, Forcën e Sigurisë të Kosovës. Të nderuar pejan, për 12 vjet, Forca e Sigurisë të Kosovës i ka pasur vetëm dy lloj armatimi realisht. Ka pas pushk Hekler edhe revole Glock. Veç të dyja. Shumë më pak se policia. Veç pushk Hekler edhe revole Glock. Sot që po flasim, janë ma shumë se 40 sisteme të ndryshme, të lloj-llojshme të armatimit që i ka Forca e Sigurisë Kosovës. Janë tri lloje të fluturakeve luftarake pa pilot, Puma nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Skydagger dhe Bayraktar nga Turqia, janë katër lloje të sistemeve raketore antitank, Janë katër lloje të mortajave dhe shumë lloje të mitralerëve të lehtë e të rëndë me sasi të mjaftueshme të pushkëve individuale, jo vetëm për pjesëtarët aktivë, por edhe për rezervën e ardhshme vullnetare. Përveç se kemi hequr tavanin prej 5000 pjesëtarëve, ushtria jonë mund të ketë edhe më shumë se 5000 pjesëtarë. Përveç se e kemi ngritur moshën nga 23 vjeç në 25 vjeç, do ta kemi edhe rezervën vullnetare. Të gjithë ata që dëshirojnë të bëhen rezervista në ushtrinë tonë, janë më shumë se të mirëseardhur. Për rezervën vullnetare ka opsione të ndryshme. Përveç ushtrimeve bazike që ndoshta marrin afër 4 javë, për çdo vit pastaj mund të ketë ushtrime ushtarake 2 javë në vit, një javë në verë e një javë në dimër, ose ka edhe opsione me 8 vikende përgjatë vitit, por ato do të shqyrtohen dhe do të vendosen nga komandanti i ushtrisë sonë, Gjeneral Lejtnant Bashkim Jashari dhe Ministri jonë i Mbrojtjes. E rezerva vullnetare nënkupton që të gjithë ata që bëhen rezervista vullnetarisht do ta kenë të garantuar nga shteti uniformën, pajisjet dhe pushkën, po në kazerma, jo te shtëpia. Pra, këto do t'i keni në kazerma në kuptimin që ju do ta dini adresën e saktë përbrenda kazermës së FSK-s, ku është pushka juaj, edhe ata do ta dinë ku jeni ju, por më mirë kështu se sa t'i pajisim në shtëpi se mos po entuziazmohet tepër nikush. Së fundmi e kemi blerë edhe sistemin ma modern të artilerisë mobile, Hawkei 105 mm, dhe jemi në proces të blerjes edhe të helikopterëve Skifter Z Black Hawk nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dikush më tha, po s'mujmë bre me thonë që jena ushtri me gjithë mend pa i pas tenkat. Tenkat kanë qenë të rëndësishëm mas luftës parë botërore, luftën e dytë botërore. Mirë po, sot, ne nuk besoj që na duhen tankset, tenkat, ndërkaq në anën tjetër me sistemin ton amerikan antitank Javelin s'kan çaj vyn as Serbisë. Të dashur qytetar, për ta realizuar programin ton, 1 miliard për ushtrinë, 1 miliard për prodhimtarinë, programin ton me transportin anë e mbanë komunave të Kosovës me bilet të integruar 10 euro, programin ton për valutën digjitale, programin ton për hekurudha, Prishtinë, Durrës, Prizren, Ferizaj, Gjilan, Bujanoc, Magistralja e Dukagjinit, pastaj korridori jashtëzakonshëm jug-veri, Han i Elezit, Fushë Kosovë, Mitrovicë e Leshak. Për të realizuar programin ton i cili e rrit buxhetin për listën e barnave esenciale në së paku 100 milion euro, i cili e jep fokusin te gjimnazet dhe shkollat e mesme, tek të cilat do t'i inkurajojmë me paga shtesë që të punojnë doktorët e shkencave, magjistrat, sepse duhet të bëjnë jetë akademike, po edhe pedagogjike. Për të gjitha këto na duhet mbështetja e juaj sot një javë. Mbështetja e të gjithëve, që do të thotë e secilës dhe e secilit. E për këtë e kemi një listë të jashtëzakonshme të kandidatëve. Janë 110 gjithsej, në mesin e tyre 13 doktor shkencash, 7 specialist mjekësor, 61 profesionist me master, secili përgatitur për t'i shërbyer shtetit dhe me dije e përvojë impresive. Në listë janë edhe 15 veterane e veteran të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Ata të gjithë e njohin lirinë si sakrificë e jo si privilegj, e mbrojnë shtetin sot me ligj, punë dhe përkushtim, por janë edhe ndërgjegjja jonë drejt së ardhmes, e cila duhet të marrë përherë përgjegjësi të reja. Mosha e kandidatëve tonë është prej 24 vjeç në 78 vjeç, me moshën mesatare 44 vjeç, një farë balanci midis energjisë e guximit rinor, por edhe përvojës e urtësisë të atyre që janë në moshë të mesme apo të shtyrë. 39 gra janë pjesë e listës, jo si kuotë, po si forcë dhe dije e angazhuar. Ekonomia dhe financat përfaqësohen prej 24 profesionistëve, mjekësia dhe shëndetësia nga 17 profesionistë, ndërkaq shkencat humane e sociale, politika e diplomacia nga 24 ekspertë. Lista i përfshin 47 ish-deputetë dhe 16 ish-ministra dhe 37 kandidatë për herë të parë. Kërkojmë pra që pasi ta votoni numrin 116 të Lëvizjes Vetëvendosje me partnerët e koalicionit, të përcaktoheni për 10 prej tyre, secila, secili është ma i mirë se tjetri, po ata që për pak ja u kanë ngrohë zemrën ma shumë, ja u kanë mbush mendjen më shumë, i përzgjedhni në këtë listën e cila, siç e shihni, i ka 22 rreshta e 5 kolona. Prej 1 deri në 110, këtu nuk mund të gaboni ata 10 që i votoni, a në atë anën tjetër të majtën, gaboni nëse s'e votoni 116 në Lëvizjen Vetëvendosje. Nuk është lista për pushtet personal, është listë për shtet funksional. Nga Peja në listën tonë është një ekip i jashtëzakonshëm, qysh e theksoi edhe kryetari i qendrës tonë, Taulant Kelmendi, dhe kryetari i ardhshëm i Pejës. Me doktoreshën Fatmire Kollçaku që e njihni dhe ka qenë në çdo rrethonë zëri i Pejës dhe Dukagjinit. Pastaj me ministren tonë Rozeta Hajdarin, që nuk është zbrapsur asnjëherë nga mbrojtja e interesit publik as në Kurti 1, as në Kurti 2. Dhe me Gramoz Agushollin, qytetarin pejan e profesionistin e përkushtuar për Pejën dhe Kosovën. E të dashur qytetarë të Pejës, me ta marrë detyrën në mandatin e ardhshëm, janë 5 vendime të cilat janë të parat që do t'i marrë si kryeministri juaj. E para është miratimi i buxhetit rekord prej 4 miliard euro për vitin 2026. Në vitin 2021, buxhetin që na e kanë lënë dueti Hoti Bajrami i qeverisë paraprake ka qenë 2.4 miliard. Sivjet është 3.6 miliard. Pra 1.2 miliard më shumë, apo 50% më i madh se ai që e kemi gjetë. Ndërkaq në vitin e ardhshëm bëhet 4 miliard që i bjen 2/3 më i madh se sa para 5 vjetëve. Pse është kjo e mundshme? Kjo është e mundshme pse qarkullimi i bizneseve në sektorin privat është rrit prej vitit parë para pandemik 2019 12.5 miliard, 25 miliard sivjet. Dhe bruto produkti vendor prej 7 miliard vitit 2021, sivjet bëhet 11 miliard, vitin e ardhshëm bëhet 12 miliard, për çdo vit ja kena shtu ekonomisë ka 1 miliard, atyne tjerëve para neve ju kanë desh 3 vjet për 1 miliard, tre fish jena ma të shpejt se ata kur vjen puna te rritja ekonomike. Andaj vendimi i parë do të jetë buxheti për vitin 2026. Vendimi i dytë do të jetë procedimi i ligjit të ri për çmimet tavan, ashtu që të frenohet abuzimi i tregtarëve me rritjen e çmimeve. Pasnesër, pasnesër, të dashur qytetarë, bëhen 2 vjet e 1 muaj prej ditës ma të rëndë që e kum pas në qeverisje. Dita ma e rëndë që e kum pas në qeverisje për mirëqenien e qytetarëve ka qenë 23 nëntori i vitit 2023. Atëherë kur Gjykata Kushtetuese na rrëzoi ligjin për çmimet tavan për produktet bazë në mënyrë që shporta me gjësendet elementare ushqimore e familjes kosovare të ketë po ashtu tavan përkatësisht çmim përballueshëm. E rrëzoi Gjykata Kushtetuese, ndërhyri në politikat tona fiskale dhe çka mbeti mu tjetër përveç se të deklaroj që këta po dojnë mu bo parti politike. Sepse neve na thoshin, neve na thoshin buxhetin ju e grumbulloni qysh dini ju e mundeni ju. A shpenzimin e buxhetit do të me na vet neve gjykatën. Ja, për m'ju vet juve gjykatën, që shpenzohet buxheti për politikat tona fiskale, e të cilat ishin të ngjashme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë do të duhej që ata të garojnë me neve në zgjedhje. E jo ne kur të fitojmë zgjedhjet, me na tregu që është desh na me thonë fushat. Prandaj, përcjelleni me vëmendje kur ta kalojmë ligjin e ri për çmimet tavan, sepse nuk mund të kemi barriera të tilla që i bëjnë super profit tregtarëve, ndoshta edhe stërshitës në kurriz të kuletës së qytetarëve të Republikës. Vendimi i tretë do të jetë procedimi i ndryshimit plotësues ligjit që heq kufizimin për punësimin për veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës që marrin beneficione. Ju e dini që deri tash së fundmi kjo çështje ka qenë procese gjyqësore, gjykata themelore e dha një verdikt, i shpalli të fajshëm, por i dënoi minimalisht. Më duket që rasti është në gjykatën e apelit, por kjo përmbyllet shpejt, veç se ne pa vonesa do ta marrim vendimin që veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës të mos kenë nevojë të përzgjedhin midis punësimit dhe beneficionit. Me neve, pas këtij vendimi, me të filluar qeveria jonë e re, do t'i kenë edhe punësimin edhe beneficionin. Vendimi i katërt do të jetë miratimi i pagës së 13 për gjithë shërbyesit publik në fillim të vitit. Pra, të gjithë ata që punojnë shtet e për shtet, nuk do të presin muajin e ardhshëm dhjetor për pagën e 13 në vitin 2026, por do ta kenë atë në fillim të vitit. Rrjedhimisht, me neve, me vendim të qeverisë, porsa të filloj mandati i ri, shërbyesit publik kur vjen te pagesa e pagës 13, nuk do të numërojnë 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, 13, po 1, 2, 13. Dhe vendimi i pestë me dy pjesë, e para, mbështetje e njëhershme për pensionistët, fëmijët që marrin shtesa, studentët dhe punëtorët e sektorit privat, në mënyrë që të përballen suksesshëm me inflacionin. Ju e dini që pensionin bazik e kena gjetë 90 euro, e kena rrit 100 euro, pastaj për 4 vjet pensionistët e moshës mbi 65 vjeç, 5 herë kanë marrë pensionin e 13, e kemi rrit në 120 euro, tash është 150 euro, pensionet edhe të moshës edhe kontribut dhënëse do të rriten sepse do ta ndjekin rritjen ekonomike të vendit tonë, por do të ndihmojmë edhe studentët edhe punëtorët e sektorit privat. Dhe tjetra është rikthim të skemës për subvencionim të kursimit të energjisë elektrike nga e cila pritet të përfitojnë mbi 200.000 familje. Pra, kush kursen shpërblehet. Çdo kush që e dëshmon që në një muaj të caktuar të vitit aktual ka shpenzuar më pak kilovator se sa në muajin e njëjtë të vitit të kaluar, do të shpërblehet nga shteti. Kush kursen shpërblehet, Kush kursen ma shumë, shpërblehet ma shumë. Dhe krejt në fund, të dashur qytetarë të Pejës, më lejoni të flas shkurtimisht për rininë, me një brejtje të ndërgjegjes që në këtë vend ku ndodhemi, ua kam kthyer shpinën. E ata e dinë që kjo është për shkak të kufizimeve të kësaj salle dhe faktit që njeriu nuk i ka dy sy prapa, po përndryshe nëse shikoni qeverinë tonë, me të vërtetë ka qenë qeveri për rininë. Është dyfishuar punësimi i të rinjve në Republikën e Kosovës. Moshat prej 16 deri 24 vjeç kanë qenë të punësuar më pak se 29.000, e sot që po flasim janë rreth 61.000. 23.000 të reja e të rinj janë punësu në 16.500 ndërmarrje me programin Superpuna për të rinjtë që të rinjve ua jep pagën minimale për 6 muaj bonus në sektorin privat në cilëndo ndërmarrje që punësohen. Merrni me mend, para qeverisjes sonë, rinia ka qenë e diskriminuar. Kush ka qenë ma i ri se 35 vjeç, e ka pas pagën minimale 130 euro. E kush ka qenë mbi 35 vjet, e ka pas pagën minimale 170 euro. Ne i kemi barazuar këto, po nuk i kemi barazuar te 150 që që është mesatarja aritmetikore e këtyre dy numrave. I kemi barazuar te 264 euro, i kemi barazuar te 350 euro, i kemi barazuar prej 1 janarit 425 euro dhe prej një korrikut të gjithë rinia do ta kenë sikurse ata në moshë të shtyrë pagën minimale prej 500 euro. Të dashur qytetarë, unë ju falenderoj shumë për gjithë mbështetjen që na keni dhënë ndër vite, edhe në kohë të vështira, kur është dukur që lëvizja ndoshta po ndahet, sepse po dalin disa nga lëvizja, ose se qeveria do të bie, sepse kishte shumë brima e piskama kundër saj. Mirë po, ju keni qëndruar pranë nesh gjithmonë, e unë do të qëndroj gjithmonë pranë jush, për siguri, për begati, për Pejën, për Kosovën, kur nuk lëshoj pe. Faleminderit shumë. Mirupafshim e natën e mirë. Sot një javë në këtë orë rezultatet na tregojnë që fitues edhe më i madh se me 9 shkurt me 28 dhjetor është numri 116 dhe Vetëvendosja me partnerët. Ju duam fort, natën e mirë.